në mënyrë që domethënë vërtet jetë ashtu. Tash unë domethënë shpresoj tek kryeministri Kurti, tek të tjerët udhëheqës në syrin të Kosovës, sidomos në këtë kohë, që të ketë mbadje një që të ketë një urtësi edhe më të madhe në shprehjen publike, sepse vërtet siç po e thua ti, secila fjalë, secila shprehje bie në vesh këtë ditë dhe merret parasysh dhe mbi analizohet, kështu që unë uroj që fjalët të jenë ato të bashkëpunimit. Bashkëpunimi nuk nënkupton se njëra palë, pra Kosova në këtë rast të zbrapset nga qëndrimit e veta, vetëm është një kërkesë që ajo që të gjindë me butësi, me urtësi, mënyrën se si që të konfirmoj qëndrimit e veta. Kështu që këtë shpresoj që do ta shohim tash. Me ta thënë edhe tjetër, domethënë edhe ambasadori amerikan në Kosovë ishte shumë do të thaj drejt për drejt në ditën e parë me atë që dënoi veprimin e institucionit të Kosovës edhe me ditën e vjetër. Mirë po, ai ambasador në fakt përpiqet jashtëzakonisht shumë që të kontribuoj për marrëdhënie sa më të afërta, mbështetje të themi këtij grupi të udhëheqësve të ri Kosovës, që për herë të parë po ndërtojnë marrëdhëniet në këtë formë drejt për drejt me SBA-n, pa kryeministri Kurti udhëheqësit nga vetëvendosja. Nuk kanë pasur këtë provojë më herët. Ai ambasador po kupton këtë dhe po e mirë kupton këtë, do të themi, edhe po investon në këtë pjesë, kështu që uroj shumë që të ketë këtë lloj bashkëpunimi. Dhe e fundit që do të them për këtë është, shiko, politika e jashtme e BE-s dhe amerikanë ndaj rajonit nuk është sot më e favorshmja në botë për Kosovën. Pra është më tepër e bazuar në interesa dhe më pak e bazuar në vlera se në të kaluarën, dhe kjo bën që vërtet argumentet e Serbisë të kenë më shumë peshë sot se sa kanë pasur, themi, para 5 viteve, para 10 viteve. E duhet punohet jo vetëm në kuptimin e marrëdhënieve dypalëshe, por në kuptimin e shumë sferëve, shumë anë të njerëzve që duhet të ndikojnë që Amerika të lëviz drejt një politike edhe më e favorshme e rajonit, që do të ndihmonte Kosovën, por jo vetëm Kosovën, në fakt, pothuajse gjithë shtetet e tjera në rajon përveç Serbisë, që janë qartazi pro-demokracisë, qartazi pro-suverenitetit tyre dhe qartazi pro-integrimit në NATO dhe në BE. Dhe Gashi, ju falenderojmë shumë për këtë analizë që keni bërë sonte për shikuesit e editorin special. Faleminderit juve, më vjen keq se nuk e bëra nga studio, u ktheva shumë shpejt sa radhë, po shpresoj në të ardhmen. Faleminderit juve për ftesën. Përshëndetemi. Natën e mirë. Së mirë, natën e mirë. Ndërkohë në Mitrovicë dikush ftoi shqiptarët për një protestë paqësore, por që nuk dihet se kush është organizator.